konsumuar shqiptarët në vitet 1920-1930 deri në vitet 40. Pikërisht këtë e zbulojmë tokë në një bisedë me Bledar Këneta, koleksionuesin që na sjell biznesin e atyre viteve me artefakte shumë domethënëse. Timi që unë kam bërë, po thuj se prej 10 vitesh, është faktikisht është fusha ime që unë merrem me këtë në studimin e gjërave të ndryshme për koleksion, edhe kjo është pjesa fusha ime që unë ka pas interesin tim në mënë. Fillimisht kam gjithë disa etiketat të birave, edhe kështu her pas e erje nisi pasioni për të koleksionu. Fokusi im është prodhimet industriale shqiptare, dhe të thot, dhe kryesisht industria ushqimore, dhe më thonë, qëfar ne kemi konsumuar në vitet 20-30 edhe këshu me rralë. Koleksioni im prek një periud, që nga fillim vitet 900, dhe deri në ditet e sotme, dhe ndatë në disa periuda. Periuda parë është 1912-1924, që është dhe periuda më e bugër, për dhe më e vështira për të koleksionu. Pasaj kemi periudën 25-90, që është i periud më e gjërë, por që materialet janë më të leta për të gjëndër. Edhe aktualisht, unë vazhdoj të koleksionoj produktet që kemi tani. Kontakti me etiketa, me ambalajët e viteve 30-20 ka qenë relativisht i vështirë, sepse janë produkte konsumi. Edhe është pothuaj se shumë e vështirë që ne të kemi mundësi të rastisim ato objekte. Përveç se ku kam komplet rastisht i kam rastisur ato të mundë. Kush kanë qenë produktet kryesore që bëjnë pjesën kryesore të kësaj ekspozite apo dhe të kësaj periudhe? Fokusi kryesor janë industria e cigareve, ajo është dhe më e gjithshme në koleksionin tim. Kemi paketat e cigareve, kemi ambalazhe ndryshme të fabrikave të cigareve, edhe kemi dhe aksione, kemi dhe fatura. Se jam munduar që të gjej sa më shumë evidenca rreth prodhimeve shqiptare. Në momentin që s'kam gjetur një etiket, kam gjetur një faturë që ka evidentuar, ka treguar që ajo fabrikë apo ajo punishte ka operuar në ato vite. E ka prodhu dhe ka pas aktivitetin e vetë. Pasaj kemi paketime çokoladash, kemi paketime kripe, kemi shkrepset e vjetra, edhe një piesë, pasaj vazhdojmë të pijet, kemi pijet, ata janë pjesa më rëndësishme, të konjak, dikeret, ndryshme, të viteve 20-30, edhe kështu me radhë. Kjo është pjesa më kryesore e koleksionit. Me siguri që ke një optik, një mendim të ndin bi produktet që prodoheshin atëherë në Shqipëri dhe konsumoheshin nga popullata jonë. Unë jam munduar të studioj pjesën e prodhimeve, sepse kemi dy periudat, unë ndaj paka shumë në 12-24, që është periuda kërë ne kishim punishtë dhe fabrika private, është dhe pjesa 25-90, ku pasaj gjithë shka u shtetëzua dhe kemi prodhimi industriale për shtetërore, jo më private. Edhe po të shohë është bëhë diferenca, vëtëm në pamit parë bëhë diferenca. Që të imazhi, që të dizajni që i kushtoj një vëmendje shumë e madhe, etiketave, reklamës, reklama atyre viteve ishte shpirti i produktit. Kurse në kohën e komunizmit është pak e lënë pasdore kjo pjesa e reklamës, e shpirtit reklamës, sepse nuk ishte nevojë, si shduket. Njerëzit ishin të obliguar të konsumonin dhe kështu që këtu paka shumë të dizajnin, gjithë aty mund të bësh diferencët, se përket produkti, konkretisht, unë përshëmë kam një kuti qokoladash, po ajo është bosh. është një periud shumë e gjatë, dhe 100 vjetë që ne nuk mund të përsektoj do të produktin si ka qënë, përvecën në ambalaj, në dizajn, kjo është diferencët që unë kam arrit të bëjtë. Po në ato vite, mendoj që kush kanë qënë dështa bizneset më të dëgjuar, apo bizneset që kishën pushtuar mësë të e përmi tregur, kanë qënë kryesisht shqiptare, të prodhuar atë në vete? Në vitet 20-30 kanë qënë kryesisht shqiptare, në vitet 20-30. Prodhimi kryesor filloj pas viteve 20, sepse para viteve 20 situata politike, ekonomike ishte e vështirë. Në moment që filloj të kishte një stabilizim të gjendjes ekonomike dhe asaj politike, nisën të investohen në fabrika, në punishte. Në vitet 20-30 kemi kryesisht fabrika shqiptare dhe punishte.
të vogla, por që kishin prodhim të mirë. Pasaj, pas pushtimit italian, kemi atë ndikimin e Italisë, ku kemi bashkëpunime, edhe kompanitë më dha bashkëpunim shqiptar me italian, edhe kështu me radhë. Por fushat kërësore kanë qenë pijet, industria e cigareve, si që seksova, çokoladave, bomboneve, edhe mund, paka shumë kjo ka qenë fokus i kërësore. Në aspektin financiar, më the, nëse nuk e gjetur një produkt, ke gjetur fatura apo kuponat e lidhur me të, kemi qenë biznesmen të mirë, ka pasur vlera, do me thënë se që të kanë lënë për shtypje? Po, unë me sa e kam studiun, them që kanë qenë biznesmen shumë të mirë, sepse po të shohësh nga dizajnet e faturave, këtu kemi pjesë faturash, kanë qenë shumë tregull, duke. Po të shohësh edhe çdo faturë ka atë pullën e taksës, dhe më tani ishen tregull, të unë kam rastisë edhe pagesat e taksave. Nuk janë pjesë e koleksionit, për thjesht i kam rastisur, po ishin shumë të rregullt. Ishin shumë të rregullt. Paktën sa kam studiu unë, dhe që mund të... Po, sepse shifët e mënyra si bëj reklama, si konceptoj etiketat, dizajnje, kishte vizion, unë them që po, paktën kjo është mendimim. Gjykimin tuaj, çfarë trashëgojmë sot nga këto biznese apo kompani? Është vështirë të flitet për një trashëgimi, sepse perioda pas 45-s, pas ndrimit të, domthonë, pas i erdhi komunistës, do të flas tani të them, të përdor këtë term, po pas i ndroi pushteti, gjithçka u shkatrua. U shkatrua trashëgimia që mezi ishte ndërtuar në 20-30 vjet. 20-30 vjet intensive, se mërë para kishte, po jo, i kishte kryesisht punishte. Unë mendoj që është trashëgu shumë pak. Janë munduar, mësa kam parë unë, një pjesë e biznesmenve vjetër të rikthejn biznes e tyre të viteve 20-30, por me mangësi shumë dha, sepse evidencat në materiale, në dokumentacion janë shumë të pak. Edhe unë, kur kam rastisur dhe bizneset sot me që i kanë trashguar emrin apo në radhë nga vitet 20-30, kanë mangësi të datës a apjes, kemi keq kuptime, se përket unë në them ndryshe se i kanë parë me evidenca, ato me ndojnë ndryshe, se nuk kanë trashguar një evidencë sakt kur është hapër e kështë në radhë. Ti e një koleksionist, karriere, unë të themi, ka shumë vite. Po, them që po. Kush është pasuria jote më e madhe? Është këtu sot? Jo, pasurim e madhe është familia, ajo është kërësoria, po pasaj koleksionin që dyti. Ok, të tashin e koleksionist karire, kush është elementi më do me thënës i kësaj ekspozite, apo i kësaj gjinie, i këti lëmi? Kjo është kërësoria, pasurim e madhe më e madhe e koleksionit, kjo është, kjo që paraqesim sot. Në periuda 12, 1912, 1924, sepse është dhe me periuda më e vështirë, që po edhe unë afeksionin e kam më të madhë në këtë periuda. Normal, është të periuda 25-90, ka evidencat e veta, ka të vetën. Kush është dokumenti, artifakti, imazhi, që është me i shtrenjtë në këtë koleksion? është vështirë të përcaktoj një, sepse janë disa, kur je koleksionist e ke mardhënjën shumë të fort me se cilën, është si puna e puzzle-it, që se cilë është pjesë e një puzzle-it e shumë të malë. Te i që është njërën... Ti që ke koleksionist emocional, koleksionistët duhet jenë pak biznesmen. E, pës... Unë them që duhet jenë pasional, se ndryshe nuk bëndë të gjithë. Falem dhe e që shumë, edhe ju dhe.